Dhe kjo si gëndarëse padushim që shërben edhe si bilbili arbitrave në fushën e blerët për të caktuar që kemi një pjesë të dytë lojës, e faktikisht kjo pjesë të dytë lidhet me të ardhmen. Tani më është zyrtare, Claudio dhe Dea, që e kemi një biletë të prerë për në Berlin, por rruga që do të shkojmë deri atje pritet të shohë edhe surprizat që mund të rezervohen. A pritet të kemi futje të reja në skuadër që do të shkojë në Gjermani, vetë Silvinho, në mos gabohem, e ka përcaktuar që kjo është një skuadër që do të ndryshojë nga momenti në moment, apo jo? E vërtetë, riktheksoi edhe në konferencën për shtyp pas ndeshjes se mund të ketë djem të rinj, djem cilësor për skuadrën, megjithatë Erjon mendoi personalisht që boshti i ekipit fitues nuk ndryshon. Këtë e thot edhe ligji pa shkruar në futboll që skuadra që fiton atëherë nuk ndryshon. Ashtu sikur se pam formacionin që kishim me Republikën Çeke me cilën fituam 3-0, po ato formacion pam edhe në ndeshjen me Moldavinë. Kështu që nuk mendoj që do të ketë një surprizë të madhe sa i përket listës finale, pastaj edhe që trajneri Silvinho do të marrin në Gjermani, megjithatë mbetet për tu parë. Claudio, a ka një çështje broja kombëtarja në agjend? Me sa di unë të pak në informacionet që ne kemi, ndosha mund këtë të pak në e si gjëra të vogla, gjëra familjare të cilat si në brenda familjes dhe nuk mund të dalin një arsaj, por që nuk ka një temë serioze broja. Me gjitha të, ajo që unë në parashikoj është që do të ketë në të armen një qështë broja, dhe kjo lidhet me listën e Europianit, sepse kur Shqipëria në shkojnë Europian, do të dalin një listë prej 23 lojtarësh të cilat do të promovohen për shkuar në Europianin e Gjermanisë, ashtu si që ndodhi në Europianin e Francës, ku Berat Vjushiti ngeli jashtë. Në fakt, nëse Armando Broja do të jetë në të listën e Shqipërisë Europian, duhet që t'i marrë vendi një sulmuesi nga sulmuesit aktual të Shqipërisë. Pra, Broja duhet të futet, duhet të lëri jashtë, ndoshta Seferin, ndoshta Nujën, ndoshta Dahun, ndoshta Sanin, ndoshta Cikalleshin. Të gjithë ta lojtarë kanë dhënë kontributin e tyre, edhe fakti për shembull Arnor Muja më tjetë lojtari që ka luajtur më pak minuta, por thjesht fakti që Muja vjen në Shqipëri, mundohet derë djersën si në servitje, ashtu edhe në gjatë ndeshve dhe ato minuta që akredizon të rënjeri, është gjitha një parë kontributi dhe sa drejtë do të jetë që Armando Broja duke janjohë të gjitha cilësit që është lojtarë fantastik, ka libri tjetër, por sa mundet që Broja që nuk ka luajtur asnjë ndeshje me Shqipërinë, të vite Shqipëria në të moment dhe ke marrë vendin dhe të lëri jashtë Arnor Muja dhe sa kik mund të trikoj kjo te grupi, sepse dihet që lojtarët kanë ndaj një lidhje miqësore dhe shoqërore me njëri tjetrin. Pra pyetja që më shkruaj është nëse Shqipëria shkon në Europianin e Gjermanisë. Dhe nëse marrim rastin më të keq që deri me 0 pikë. Dhe nëse Armando Broja futet në të listë dhe hiqet nga ata sulmuesit aktual, sa mund të prishë kjo frymën e grupit? Sepse lojtarët janë të lidhur. Nëse ti merr një yll si Armando Broja ka rrezikun edhe që një shka mund të shkojë perfekt Armando Broja të jetë lojtari i kryesor i Shqipërisë, por duke marrë në anën tjetër sepse të paktën siç e mendoi unë Shqipëria nuk është një ekip që do ta fitojë Europianin. Pra gjithë ta lojtarë është mundësia për ta shijuar, më shumë sesa për të shkuar për ta fituar, është për ta shijuar edhe për të marrë maksimumin në bazë të grupit, sepse ne kështu kemi arritur. Ne nuk kemi një yll, Asan nuk bën supergol në distancën një ndeshje, më pas dhe Bajrami bën supergol në ndeshjen tjetër, më pas bën Seferi çudira. Pra është grupi, është prima e grupit, Shqipëria kështu ka shkuar. Dhe këta lojtarë meritojnë të gjithë që të shkojnë Europian, sepse ka dhënë kontributin e tyre. Është nuk doja ta vija vendin vetëm në vendin e Silvinhos se si mund shkonte te Arnor Muja apo te Merin Dako dhe ti thoshte pasi ka treguar të gjitha planet që ka me ta te Shqipëria në momentin që ti shkon Europian, Arnor ti do ngjesh jashtë sepse do futet Arnor Broja tani. Është për mua personalisht mendoj se ose do ta lija jashtë Armando Broja, nuk e mendoja se do të vija në këtë deklaratë, sepse për ne Armando Broja është ylli i madh i Shqipërisë, por përpara Armando Brojës është Shqipëria dhe unë do të zgjidhja Shqipërinë.